Po përdorin armë të rrezikshme me fosfor, avokati i njohur heth akuzat e rënda ndaj Rusisë. Avokati i popullit i Ukrainës për të drejtat e njeriut ka pohuar se Rusia ka përdorur municione të ndaluara me fosfor në një sulm të gjatë në Popasna në Ukrainën lindore. Ludmila Denisova ndau një fotografi si pas e cilës rusët përdori municione me fosfor, por nuk dha detaje nëse Ukraina ka prova konkrete për këtë. Bombardimi i një qyteti civil nga sulmuesit rus me këto armë është një krim lufte dhe një krim kundër njerëzimit si pas konventës së Romës, ka thënë ajo në një deklarat në internet.